Kryeministri polak Donald Tusk kërkoi të premten që të dilte e vërteta dhe të zhvarroseshin viktimat e masakrave të kryera nga nacionalistë ukrainas gjatë luftës së dytë botërore, duke shtuar kështu tensionet për një çështje historike që ka qenë moll sherrri mes dy vendeve dhe që u nxor sërish në dritë nga kryediplomati ukrainas Dmytro Kuleba. Ky fundi gjatë një vizite zhvilluar në Polonin të mërkurën që lan pas u pyet për masakrën e viteve 1943-45 në Volinia, ku krahasoi viktimat polake të kësaj masakre me operacionin Vishtula të vitit 1947, ku sipas si Ukrainasit u dëbuan dhe u detyruan të largoheshin nga tokat e tyre në lindje të Polonisë. Këtë koment Tusk e quajti absolutisht negativ. E vërteta, zhvarroset e viktimave dhe një vlerësim i besueshëm e asaj që ndodhi gjatë dhe menjëherë pas luftës së dytë botërore janë të nevojshme. Këto janë elementet e nevojshëm për të vendosur marrëdhënie të mira Poloni-Ukrainë, theksoi Tusk. Pasi Gjermania naziste pushtoi Poloninë në 1939, Volinia, e cila pas luftës së parë botërore i përkiste Polonisë, u vunën kontrollin e sovjetikëve. Dy vite më pas u pushtua nga nazistët. Pas mposhtjes së nazistëve pranë Stalingradit, ushtria rebele ukrainase, një grup nacionalist i themeluar në 1942-shin, shfrytëzoi mundësinë për të dëbuar polakët nga Karahina, duke ndërmarrë një fushatë pastrimi për të lehtësuar krijimin e një shtetas Ukrainas pas lufte, ku vrau rreth 100.000 polak dhe fshiu nga harta qindra fshatra nga viti 1943 deri në 45-ën. Në muajin korrik të këtij viti, zëvendës kryeministri polak u shpreh se Ukraina nuk do të pranojë në BE derisa të zgjidhej kjo mosmarrveshje historike. I pyetur në këtë drejtim, Tusk u shpreh se Ukraina duhet të kuptonte se antarësimi në BE ishte antarësim në një zonë ku respektoheshin standardet për sa i përket kulturës politike dhe asaj historike. Për sa kohë nga pala Ukraina se nuk ka respekt për këto standarde, Kievi nuk mund të bëhet pjesë e familjes europiane, shtoi Tusk, i cili gjithashtu theksoi se pavarësisht shfërkimeve për historinë, vendi i tij do të vijonte të ishte aleati i Ukrainës në zbrapsjen e pushtimit rus.